A e mbanin me në ditën e qërimit të Prishtinës? Jo, më qyse mojmë, për qyse mojmë në generatat e vjetra. Si ka qenë për juve ajo ditë? Shumë e mirë, ollas. Shumë ollas gjatë që është gjithë. A keni pas shumë emocione, shumë djenja të forta? Po, qyshe, jo. Trinë akon atë e në veç kina deshtë me dalë edhe më shëti. Edhe me po mirë. Unë nuk jëmë konë këtu. Macedoni, cum ce? Pe ce cum pregrizova și mir, cum gzova ce u shtir. Cum marr mas pas ma dite. Si e keni marr vesh që natë ditë po qirohet Prishtina? Tu un mes televizionit, mes lajme, mes e tha. Si e mbani mend veten tu e përjetuat atë ditë? Atë kënaqen zakonisht. Atë kënaqen. Po për mua ka qenë dita më e lumtur. Jo vetëm për mua, po për këtë sutart. Ka janë qenë ditë që në kur shkruata. A keni qenë me familjarë apo me kënë ato momente? Si e keni prit? Me krejt me familjarë kemi qenë. E kemi pritë apo dhe matë lumë të si me kemi qenë kur krejt. E Prishtina tasha, është si që keni mendu që duhet me qenë? Pas të rëtyre viteve? Ja, nuk është. Qysh kemi le pas në iluzione që ka me konë i Prishtina për këtë Kosova. Ajo nuk është iqë. Po, ma si se kemë shkallën të mira. Ka qenë gëzimi madhë. Ka qenë nga zimi madhe, harje madhe. Ku kini qenë ju në ato momente, ku e mbani me ndë vetën? Këtu, Sapatarë, po. Sapatarë, priku? Sapa, prej Macedonisë. Që që në shnini ka qenë një atmosferë kanëshme, ka qenë një gëzimi madhe, që do me i përshërit, sepse ishte liria dhe ishin përzan forësat sërbe, shekullore të quja shu. Kështu që ndishim veten si kur ma mirë. Për kundër asaj, e që kemi pas edhe dhimë shërit madhe për viktimat e për masakrat e një pasnishme që ka ndodhë gjatë mujtë mars, april dhe maje dhe rifon që shorë të ndati. Kështu që ka qenë fest, thjeshtë. Prishtina tash, pas të rëtyre viteve, është ashtu si që keni mendu që ka me qenë, apo ka nevoj për përmërsime? Prishtina ka nevoj për përmërsime, Prishtina ta njështë bukur e zëmët, edhe me infrastrukturë, edhe me fizionimit të njerëzve, edhe ka gëzime, edhe ka dëshprime, ma shumë ka besa dëshprime, por kjo gjendje që farë të me është këju pas luftës, me shërime dhe pavarësinë e Kosovës, kjo është mrekullia e Zotit. Edhe s'ka ndodhë kur për para, deri kësa e rrave. Pa mësisht e peripecive, pa mësisht për problemeve që kemi, që ka qëjë sociale, qëshërore, materiale, ekonomike, po me shvesh që gradurisht kalojnë dhe vijen e ditë ku do të konsolidohemi edhe në këto, edhe në këtë pikpamje, edhe materiale dhe ekonomike dhe sociale që i përsërita, që i përmenda mare. Si e mbanin me në ditën kur është qliru Prishtina nga forca serbe, ta shë kemi për vjetore me 11 qërshorë? Po, e kina mbajt, Prishtina ka qenë shkret mas e kupimit serb, për asy e kur ka një forcat e NATO, që nga dali kina prit pak, dhe të një prej e dyjt mal. Të përmendoria kanë shkuar në aeroportin e Prishtinës, shto që i nga dalë dy herë kina shqy qu si kur nuk është e kësë. Prishtina e ma parshme, e shkatruar, e vetën, me të, se alas ishi në këthy njerëzia, dhe kështu që ka qenë shprastin shumë e madhe, edhe që kur më do këtë qyteti nuk është i imi, a i që ka qenë për para. Ako ma po e mbojsh edhe me ndashtu detajisht, dhe rita? Kërës misët ka kujtimi, aja ka qenë një përjetim shumë i randë, edhe në qyteti pa njerëz, pa, dhe ka pas dhe qenën dhe cakë, pak njerëz shumë, njerëz, por, në fërnë krenarie, ma si kështë i duhet, ishte. Nuk harrohet asë njëherë, përse i tishtë dëherë, kur bisedoj me njerës, shtu që ajo nuk harrohet, përse është përjetim shumë i randë, në shumë, ma zgjetë të tia të i stresit luftës, ndaj edhe përjetu në pak diçka masish, por ishe emocionuse. E pas tërë këture viteve, është Prishtina si që keni mendu që ka me qenë pas lufte? Shë që, në aspektin infrastrukturor, Kosovë ka ndërruë 100 vitë për para, të me ndoj. Por në aspektin e sigurisë komtare, këto tjera janë mangu, për është që Kosovë, në mirisht në që nuk pajtuam jasë në herën, më në mërrit në 100 vjetë që kanë kalu shtetet të zhvillume që janë 200 vjetë, atërë Prishtina është mirë për momentin, shtu që
tash njerëz me ndojnë mënyra të ndryshme, por kjo është realiteti, edhe për duhet më kënaqet me atë që kemi sot. Kësëm qenë në Prishtines, se para luftës nuk kam qenë Kosovë. Ku keni qenë? Në qytetin edhe Slovakia. Si e keni marrë vesh që në fakt po ndodhë qërimi në Prishtinë, që e keni përjetu? Po këtë si që gjithë qytetarë, besoj. Ato kanë qenë emocionet jashtë zakonshme për neve qytetarëve, mirë po, kur dënë diçka për mobajer në kohë që largohet. Edhe bile jam shumë i gëzum që e arritëm këtë ditë, mirë po, të vishë dhe të punë më shumë. A ka qenë më vështirë për juve duke e ditë që keni qenë jashtë Kosovës? Sigurisht, këtë familjen e kam pasur në Kosovë, me përjashtim vetë edhe di vllau i vogël ka qenë Maqedoni, mirë po kështu që. Për mua s'po di çfarë më thonë tjetër. Atë ditë që kemi marrë ushtria shtetërore armën në dorë, kemi kundërvi soj Serbisë, e kemi ditë që kemi ushtriru. Me ne pa ne, s'kum bon, s'kum pas mendim që na pështujemi. Po kem ditë që moshra jote e komi gëzu këtë liri. Do të thotë edhe ju keni qenë pjesëtari u QK-s? Po pa tjetër, edhe ja thoi pjesëmarrës i luftës gorile, shtoria të mjeshorit. Si e keni përjetu ditën e qërimit tani? Po, ditë e qërimit na e kemi përjetu pak të edhe kemi posë me cjure, se shuk të tërë një lam në për mollë, në për dhe e ves nami gëzun e kemi një shumë të prekun atë ditë. E mi kemi dhe të gëzun shumë për të prekun për shuk, që si kemi posë numërët dërmusë në shtadë mëj me thotë shukve të luftës. Si e keni përjetu, që ka keni bo që me ndëru e mërën e tyre, dhe pësa ta në fakt nuk kanë qenë aty prezent me juve? Po gjithmonë të kujtu, dhe sot i kujtujmë në dëshmurët, se atina që i thëjnë një qërë përpëdojë si edhe më dhomi, a i gjithmonë aty i shkën mëndimi edhe gjuha të dhomi. E dhe tashmë, a është Prishtinë ashtu si që keni pri që duhet me qenë, pas të rasoj sakrifice që e keni po? Si Prishtinë asë pahim të pasatimi, po kemë mëndu si për familjet dëshmurëve, për veteran invalid, ka më qenë një organizim më i mirë, një privilegjë me post më të mirë, se ja, akoma sot se kemi statusin edhe shumë dëpt, se veteranët janë edhe të vujtë për 170 euro. Si e mbanin mend ditën kur është çliru Prishtina nga forca serbe? Tash e kemi për vjetorin të shtunën. Më falni, po një mërgjimtar, atë ditë se kom përjetu. Po se mërgjimtar, deri që u çliru e krejtë Kosovë e Prishtina, na vetëm kena qajtë para ekranëve të lirësi. Si e keni marrë vesh atëherë me qenë që keni qenë jashtë? Për kujt e keni marrë? Për mes televizioneve, unë jetë e në Gjermoni, kanë qenë non-stop live, edhe gjithë gjohë e këna po live. Me kë keni jetu atëherë në atë kohë, me kënë e keni prit bashkë lojme? Me shuqen, edhe ditën e natës më ka linë djali, me të mëjtë që shurë, një e kja më tha urime të fmi i paches, të shpalim derit, edhe kështë e këmë prit. Do shta ka qenë edhe shenë kjo, që... A që e keni vendosë emrin djallit? Mërgim. Mërgim. Tre fmi i kam, gjithë i kam e mërë shqiptar, vajza Mirjeta, fmi i më bugle e rilent. Akoma jetoni në Gjermani, do thot. E si është një ju Prishtinën pas tërë këtyre viteve? A është ashtu si që keni prit pas luftës? Jo, jo, ne. Para se me shku në Gjermani, para 29 vitesh, na këna pas bo në trekti, unë e kam qenë qëto dy ditë Prishtinë. Po së në krasu e tashme, të tashme. Shumë. Në mërgjim të atin. E letë të më të rjunë, besh për në në kështë duhet me punu ma, mirë jenë për duhet edhe ma të i përmet. Shumë falem të. Shku për pora, sa ma shpejt, se s'na për e të kuha. Po një me qërëshori, s'ka qenë dita së limit Prishtinës me ndume, që me një me qërëshori këmë pas të rusë, s'ka dhejt dendu me të natës përveç me topa që s'ka në gjujtë, s'ka pas armë që s'ka në gjujtë. Do me qërëshori dita së limit, një me qërëshori, unë se kuptoj qysh mundet me qenë dita së limit kërë këna pas rusë këtu. Si më është me qenë i shlirun, kërë këna pas mund bakes që tanë luhtën gati ma herën, për flasë për Prishtinë. Në e nora 12 natës, në të kanë gjithë pe qdo sani, sani ka pas pëllot ka qenë sërbë të armatosën sani. Në më thonë që është e 12 qërëshori, 12 qërëshori për me dëmëtemi në sërsh ditë e shërimi, dhe më më doket shumë e pak kuptim kur do që ka lanë. E me 12 qërëshori ka qenë dryshe, fillimisht s'kem ditë diska kanarë këta gurë, katë prej anglesht, forësat më kanë i prej Macedoni, që ka dalë, ka fillu, ka ndalë njështë, këtu s'ka pas, ka qenë thatë, mirë po në ka dalë, ka fillu, dhe ju më habit, pa në pastaj qa njëri ka qenë Prishtinë, që radisht më së kënë përpa një një tjetër. Në kanë ka qenë një shërim që për mjerë e kena harruë edhe posilëm shumë këtë.
ka qenë ditë e madhe 12 qershorë, jo 11 qershorë. E pastër këtyre viteve, është Prishtina si që keni pritë me qenë? Jo, shumë lakë. Ndoshta viti i parë, vitë dytë, kena me ndu që ka me qenë mirë, kena me përnu e kena me të regu që me dërëtjet jem që ata që kem thanë që jem për mirë ishtë, jem të regu shumë këqë. E kem devalvu shdo sen edhe qaj përna kështrat. 23 vite përbanë mas lirimit, na jem të shku mrapa. Mirë ishtë këm pasë, kretë botën me neve, tash gati kretë e kem këndër neve me punën tonë. Në thoi zatë, do hame mas punën me sjellet tona të këqia mirë ishtë. Po, shpresojmë që do shta bëhet diçka. Besojmë të ju të gjenerata të reja, por ndryshe na djetrit, jo pse s'kem qef me jetu, e? Mirë po, na gëzohme kër ju e shojmë mirë. E besoj që qaj do t'vjen. Kine më knaqe edhe ju prodhe na.